Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahun e madhruar falenderojmë vetëm për të ndihmën dhe falë kërkojmë. Elusim Allahun xhalla wa ala që t'i bekon takimet tona, t'i bën të dobishme, të fryrshme në dunja dhe të shpërlyera shumë fish ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, sikur që keni të njohur, në takimin e fundit kemi përfunduar komentin e surës El-Lejl dhe pas surës El-Lejl vjen surja Duha. Dhe prej kësaj sure veç fillojnë suret e shkurta të Kur'anit, por ato janë të shkurta në kuptim të formulimit, ndërsa janë shumë të pasura në kuptim të përmbajtjes. Andaj edhe sura që do të flasim për të sot është e shkurtër, në ajetet e saj është e shkurtër, në formulimin e saj, por në komentin e dietarëve është shumë e pasur. Madje dietarët kësaj sure kanë kushtuar vëmendje shumë të madhe dhe e kanë pasuruar komentin e kësaj sure duke ju qasur nga kënde më të ndryshme. Për faktin se kjo sure të ndërruar përmban vetë saj kuptime të rëndësishme që ndërlidhen me një nga temat më të mëdha, më të rëndësishme në jetën e besimtarit. Sureja është e Mekës, ka zbrit në Mekë dhe është një sure që fillon me betim. Kemi thënë që Allahu te barekote kur betohet në diçka, betimi i tij realisht na jep disa kuptime shtesë në kuptimin e surës. Allahu betohet në atë çka don, dhe kjo realisht tregon madhrinë e Allahu xhallahu ala dhe sa i bën çfarë të don. Dërso ne jemi të kufizuar, andaj ne nuk lejo që të betohemi në çka dojmë. Ne betohemi vetëm në Allahun e madhnuar. Ndërsa i betohet në krijesa, pasi që ai është krijuesi. Dhe normalisht kur Allahu xhallahu betohet për diçka, betimi i tij nuk kupton të ndrua vëllazër se tema për çka do të flitet është temë e rëndësishme. Edhe pse për neve si besimtar mjafton që Allahu xhallahu ala me e trajton një temë dhe ajo për neve të jetë e rëndësishme. Mirë po, kur ajo shoqërohet me betim, padyshim që vëmendja besimtar do të jetë në nivelin shumë më të lartë të koncentrimit dhe të vëmendjes për të kuptuar sa thuvall çka Allahu po thot. Andaj sonte jemi një sure që kërkon shumë vëmendje, kërkon koncentrim dhe çdo sure është kështu padyshim. Por po them, kjo sure është e shkurtër, është e ngjeshur në kuptime. Andaj duhet vëmendje dhe koncentrim më të madh për të kuptuar sa thuvall për çfarë bëhet fjalë dhe çka mund të marrën nga kjo sure. Kjo sure, sikur që transmetohet në Sahihun e Buhariut rahimullah, e ka një sebeb të zbritjes. Kemi thënë se ka sure që nuk kanë shkak të zbritjes, dhe ka sure që kanë shkak të zbritjes. Padyshim se shkaku i zbritjes na ndihmon në kuptimin e surës më thellë, por nuk duhet që komenti i surës të jetë i ndërlidhur fund e krye me shkakun. Për shkak se shkaku është një portë e kuptimit, por nuk është krejt. Andaj, edhe pse surja mund të ketë një shkak të zbritjes, megjithatë, surja dhe kuptimet e saj te i kalojnë shkakun. Dhe kuptimi i surës është pastaj gjithëpërfshirës. Përfshin edhe shkakun, edhe personin, edhe situatën, duke të kaluar pasaj në të gjithë njerëzit. Në kjo sure flet për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Flet për një siklet që ai ka pas dhe si Allahu te bareke ve teala i aleroi këtë siklet. Dhe çfarë ishte ajo që e bënte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të mërzitej, të shqetësohej, pse ai u pikëllua. Dhe kjo është shumë e rëndësishme të ndrozur. Mirë po edhe pse surja është për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, në te komësime të shumta edhe për ummetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kështu është në çdo ajet. Ka ajete që flasin për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe janë të veçanta për të. Mirë po, a duhet që komenti dhe kuptimi i surës të përfundonte Muhammedin sallallahu alaihi wasallam? Padyshim se jo. Padyshim se jo. Duhet që të shkuat përtej kësaj, që ne të marrim mësime që na përkasin neve. Madje kemi përmendur të ndrozur se edhe në ajetet ku flitet për idhujtarët, për banorët e xhehenemit, flitet për pabesimtarët, ne në ato ajete kemi mësime. Dhe nuk duhet asnjë besimtari në asnjë rrethon me përjashtu veten nga ndonjë ajet. Normalisht ajet ndoshta s'ka të bëjë me ty nga gjitha anët,
por ka ndonjë anë të caktuar që të përket ty dhe duhet të marrë mësim prej saj. Ka një ndonjë që për shembull me lexu për banorët e xhenemit dhe me e kalu pak më shpejt leximin, në kuptim të saj sikurse s'na përket neve. E kur lexojmë për banorët e xhenetit pak më ka dalë se sikurse bëhet për neve, thonë. Na shpresojmë që të jetë kështu. Po duhet lexuar edhe për banorët e xhenemit, nga se mundësia për qenë për ty në është shumë e mundshme. Prandaj që besimtarët të vetëdijsohet, të arrit kujdesin, është e nevojshme të ketë një lexim të balansuar raport me gjitha ajetet. Madje e kemi përmendur, kujtohet të ndroz edhe ngjarjet që Kurani flet për to, dhe kjo është më rëndësishme e kuptu. Kurani flet për ngjarje në të kaluarën, që nuk kanë bënë me kohën tonë. Për shembull, në sura Al Imran Allah flet për betejën e Uhudit, në sura Anfal Allah flet për betejën e Bedrit, ose flet për popujt e mëhershëm. Çka nuk kupton kjo? Se ne vetëm lexojmë si histori, apo edhe neve na përket. A mund të bëjmë edhe ne pjesë e ngjarjes së Uhudit nga distanca kohore dhe vendore? Mund të bëhemi. Dhe të përfitojmë pastaj nga rasti që Allahu xhallahu ala trajton në surat e caktuara. Prandaj gjithmonë duhet me e pozicionu veten, kash i çdo ajeti si kandidat potencial për të përfituar. Gjithmonë si një kandidat potencial që i përket trajtimi apo komenti apo tema e asaj sure. Në asër e thonë, qka do që Kurani flet dhe përmen, gjithmonë ka diçka që ti gjen që të përket ty. Qovë kuptimin indirekt, apo qovë kuptimin direkt. Edhe kjo sure të ndërozër, thash është sure e Mekës, flet për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mirë po nuk do të që duhet ta vëzhgojmë tash kuptimin dhe dëgjimin e kësaj sure nga distanca, edhe mu knaq ma që Allah flet për Muhammedin alayhi salam, pasë ai është pejgamberi jonë. Jo, ne gjithmonë përfitojmë. Edhe kësaj radhe përfitojmë shumë përmes Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Sikur se përmena në Sahihun e Buhariut përmenet se shpallja i është ndërprej për disa ditë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në transmetimin e Buhariut thuhet 2-3 ditë, po ka të transmetim që thuhet një kohë e caktuar. Sido qoftë, bëhet që diçka shumë shkurt. I është ndërprej shpallja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në ndërprerjen e shpalljes, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk është ndi mirë. Është mërzit. Dhe një grua nga Kurejshet e ka vrejt, ose mund tjetë që Kurejshet e kanë vrejt, dhe ajo grua i ka thonë, qëfar të ndodhi o Muhammed, atë braktisi shejtani dhe i ke prish punë me te, nga sa ta realisht e akuzonin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se shpalla që po i vije realisht ishte frymëzim nga djalli i mallkuar. Shejtani po e frymëzonte. Dhe tash masi ti e mërzit, i pas ke prish punë me shejtanin tënë. Atëherë Allahu xhallahu ala e zbiri surën Ad-Duha, si përgjigje në këtë shpifë dhe në këtë akuzë. Të ndëruar, dikush mund të thotë, po ku e kanë ditë ata se është ndërprej shpallja? Veçanërisht sa bëhet 2-3 ditë. Për shembull, ti mush me një mik tonin dashur, ndoshta edhe që njerëz kanë po vazhdimisht apo në shoqënie gjithmonë bashkë, po mund të jesh për shembull, po them kushtimisht 2 javë, 3 javë në shkputje me të, disa njerëz fillojnë me dyshu se mos keni diçka që s'po i shohim bashkë, po duhet pak më shumë kohë. Shikoj këta për 2 ditë apo 3 ditë e kanë vrejt që pejgamberi sa sa nuk është në komunikim me shpallën. A thuan si e kanë vrejt? Dietar ka përmend disa opsione që janë shumë reale, shumë konkrete. Një opcion është, e ka përmendur, vetë disponimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur vjen të shpallja, ndriçon të fytyra pejgamberit alaihi salatu wasallam. Dhe pejgamberi sa ishte i kënaqur dhe vrejë në disponimin e tij dhe në zellën e tij. Mi po tash vrejë në fytyrën e tij mërzia. E keni pa njëri vrejet në fytyrën e tij, në shenjat, në vijat e fytyrës vrejet se nuk është diçka në rregull me të. Andaj nga gjendja e tij, nga sjellja e tij kanë mujt me vrejë se pejgamberi sa nuk është diçka në rregull me të, me atë që ai u ka kumtu pak kohë më parë se po i vjen shpallja. Kjo është një opcion. Një opcion tjetër kanë përmend se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas traditë që ato ajete që i kanë zbrit ditën të falte namaz natën me to natën. Prandaj e dini që Kurejsht e Mekës kanë dëgjuar Kur'an natën.
Sikur se e ka përmendur Allahu xhallahu në surën Tauba. Madje ata vetë kanë thonë, la tasma'u li hadha al-Quran, mos ngani më këtë Kur'an, walghaw fihi, dhe anulane dëgjimet i ikni pe ti apo që me kuptu se ata kanë dëgju. Edhe pse diti ka unë mos dëgjani. Dhe kanë shku me ngu natën pejgamberin s.a.s. Çfarë i ka zbrit e re që me ngu, por s'kan dëgju ajit e të reja. Nga se ka në disa transmetime se pejgamberi s.a.s. Domthon në këtë net e kalon edhe namazin natës. Me si ka shpallje, nuk ka pas 3 me lexu. Ose nëse ka lexu ajit e të shpallra më herët. S'kan dëgju 3, se jam mësuar që gjithmonë natën me dëgju 3-ja. Dhe posa nuk kanë dëgju diçka 3, kanë konstatuar se realisht që kanë ndërprej kjo opton. Andaj e kanë diskutuar edhe këtë ditën. Është edhe një opcion tjetër të ndërozur që ndërlidhet me vetë betimin në sure. Se Allahu xhallahu betohet o duha wal layli idha saja. Betohet Allahu xhallahu në një kohë të caktuar të ditës që është paraditaja. Dhe betohet Allahu xhallahu në natën. Shikoj në surën para në surën El-Lejl kemi betimin në natë, pastaj në ditë. Ndërsa në duha kemi betim në ditë, pastaj në natë. Duha çka është? Duha është një pjesë e ditës, paraditaja, që është simbol i ndriçimit, është simbol i dritës, dhe është simbol i lëvizjes, dinamikës dhe zëllshmërisë. Të njerëzit në atë ku janë në punë, janë lëvizje. Që në atë ku kur njerëzit kanë flajt natën dhe pas sabahit s'kan flajt mo, për shkak se ka qenë koha e tillë e organizuar. Andaj dita dhe veçanërisht e pjesa para drekës, me që nuk ka qenë vape e madhe, kanë shfrytzuar kohën që me kry shumë punë, ka qenë kohë e dinamikës dhe kohë e takimeve tyne. Dhe Allahu xhallahu betohet në këtë pjesë të ditës. Dhe betohet Allahu xhallahu ala të ndëruar në wal-layli idha saja, jo në pjesë të natës. Po betohet Allahu xhallahu ala fillimisht në gjendje të natës, po edhe në pjesë të natës. Saja është kur nata mbulon. Kur nata mbulon gjithçka. Kjo është gjendje. Por është gjithashtu të kuptim, saja është kuptimi qetësisë. Betohet Allahu xhallahu ala në pjesën e natës kur gjithçka është e qetë, e heshtur, kur gjithë janë në gjumë. Dhe betimi Allahu xhallahu ala në duha edhe në natën wal layli idha saja, dhe lidhja e tyre me këtë informatë të Kurajshve, se është ndërpej vahji, disa dietarë kanë ndëlidhur duke thënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam natën ka marrë ajete dhe ditën ka dalë me u kumtu çfarë tha Allahu xhalla xhelaluhu, çfarë ka ardhur re. Dhe ata e mësu që në kohët e paraditës, në qabe kur janë mbledh aty, të dëgjojnë diçka të re, ose nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ose të diskutojnë pra që kanë dëgjuar natën nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo traditë shkëput për disa ditë. Edhe në bazë të kësaj traditë të shkëputur, ata e kanë kuptuar se realisht shpalla nuk po vjen atë. Këtu janë disa opsione që jap me kuptuar se çush ata e kanë ditë se është ndërpej shpallja. Me një fjalë të ndërozur, Kurajshët e Mekës kanë qenë të lidhur me shpallën. Do ka qenë shpallja, ka qenë aktualitet. Shiko, çka erdh, kur erdh, a u ndërprej. Do është arrit që shpalla të jetë gjithmonë temë diskutimi. Dhe kjo është më rëndësishme të ndërrojmë vëllezër në jetën tonë. Ne duhet që të arrijmë që spari në familjet tona, spari në rrethin tonë, në shoqërinë tonë, të arrijmë që temat e rëndësishme të mëdha t'i bëjmë temë diskutimi. Për shembull, të bëhet temë diskutimin leximi i Kuranit. A lexoje prom po nxoni gjumë subhanallahu komun temë diskutimi. A falë namaz me xhamat? Po e falë elhamdullah, po ty s'pash, unë do temë diskutimi. Temë diskutimi për shembull çështja e besimit, çështja e leximit, çështja ka tema që janë madhore apo. Pejgamberi ka arrit, elhamdullah, Allahu ja ka mundsuar që shpallja aq ka qenë me ndikim, aq ka qenë fuqishme, e ka imponuar vetën në opinionin publik. Ka qenë temë diskutimit. Nga se të ndrozën, si kur Kurajshët e Mekës, mos ta kishin dert shpallën, çka po ndodh, a kishin me bëma vetë ndërprerjen? Jo aftë. Prandaj ata kanë tentuar me ignoruar nga një aspekt, po nga një aspekt kanë qenë të dominuar nga shpallja. Se shpalla ka qenë ngjarje e madhe.
Shpalla ka qenë ngjarje shumë e madhe. Ata nuk kanë mujtë të marrë shkalu, çka po ndodh, çka jert, çka ndodhi. Se ja kanë pas frikën shpallës. Në ajete para Kurajshit e Mekës e kanë kuptuar se kjo diçka është e pazakonshme. S'është kjo njerëzore. Prandaj kanë pas frikë gjithmonë se çka po vjen, çka ndodhi. Dhe ngjarja e shpallës ka qenë ngjarje që ka dominuar aktualitetin dhe realitetin e Mekës. Nëse na nuk arrim për shkakun që temat tona me e dominu aktualitetin e përgjithshëm, spaku të fillojmë që të dominojnë temat e mëdha kanë rrethin ton, komunitetin e muslimanëve që praktikojnë fenë Allahut te barekuhu teala. Çfarë tema diskutojnë? Po nuk ka rregull që në vend që na të ndikojmë me imponim të temave, të na imponojnë tema tjera që realisht jo vetëm na humbin kohën, por ato temat tona i bëjnë pastaj periferike. Dhe kjo është shqetësuese. Kur ndikimi i temave tjera që kanë bëjnë për shembull me çështje banale, me çështje don këtë dorës 5-6 të rëndësishme, me tema që nuk prodhojnë kurfar efekti, as kuptimin intelektual, as kuptimin edukativ, as kuptimin shoqëror, as kuptimin produktiv, kurfare, tema boshe, zbrasta, pa përmbajtje. Kur këto tema bëhen diskutojnë në muslimanët, e temat aty janë periferike, nuk kanë kohë për to ose si kujtojnë pas një kohë gjatë. Kjo është shqetësuese. Prandaj të ndrozën nga standard, nga kriteret përmes të cilave ne mund të njohim ndërtimin tonë se sa është i qëndrueshëm, sa është i dur, një nga kriteret kryesore është temat me çka miremi ato. Nëse do me ditë ku janë muslimanët, dhe si është gjendja tyne, te e unë e ai, shiko me çka miremi, për çka bisedojmë na, rreth çkave diskutojmë na ato. Prandaj Allahu xhallahu ala sikurse e ka përgjigjur se ka po një ëndër, ka po Zotin e tij dhe i ka thonë fima yahtasimul mala'ul a'la. A thu vallë, për çka po diskuton shoqënia e lartë, elitarët, melekët e mëdhaj ato? Çka kanë bërë mohabet melekët apo? Është që kanë bërë për abdesin, për namaz me xhamat, për me shkuën në xhami me hapa, hadithe që kanë për këtë çështje apo? Temat e melekëve që to janë apo? Çka ka diskutuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me pejgamberët kur ka shkuar në Isra dhe Miraj? Çka ka diskutuar? Cila ka qenë tema e diskutimit të pejgamberit me Ibrahimin alayhis salam? Shko këta dy njerëz më të mëdhenj në histori. Nuk ka njerëz më të mëdhenj që kanë shkelë mbi fytyrë tokës se Ibrahimi alayhis salam dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kur janë taku në kulmin e xhenetit, kur janë taku tek, domthon Firdausi i Zotit xhallahu ala. Çka ka fol? Ibrahimi ka qenë mbështetur për Beitul Ma'mur, për kiblin e banorëve të qiellit. Beitul Ma'mur në qiell ose kurse Çabja në tokë. Ajo është kiblja e banorëve të qiellit. Me lajket asaj kthehen për namaz dhe atje shkojnë për të bërë vizitë. Vlerë e madhe e i mbështetur për murin e kësaj shtëpie Ibrahimi alayhis salam. Rrethi fëmijët e besimtarë muslimanë që kanë vdek, duke u kujdes për ta Ibrahimi dhe i takon me prindët e tyre në xhenet. Çfarë pozite nat? Çka kanë biseduar pejgamberi sa me Ibrahimin sa? Çka kanë diskutuar? Çfarë tema kanë folur? Dy njerëz më të mëdhenj kanë diskutuar për xhenetin. Për xhenet kanë diskutuar. Temë madhore. A është tema më e rëndësishme e ditës xheneti për ty e për mua? Përmirësimi i namazit, për ulë namaz, përmendja Allahut te barekuhu teala. Derti i mëkatimit, si t'ja bëjmë se dalim, tema tona s'la janë. Apo këto janë tema veç të derseve, në dersin ngujmë, po në diskutimet tona, në bisedat tona të përditshme, këto janë tema që nuk mirën me to. Pra të ndërnozër, o shumë nësi tema jote, çka e dominon jetën tone, tema që e dominojnë realisht kohën tone, tema që e dominojnë takimin tonë, qëndrimin tonë me tjerët, kjo më rëndësi. Andaj, kur Kurajshit e Mekës flasin se unë dalë shpallja, si i erdh, që e me kuptu kjo? Ata kanë qenë realisht të interesuar me temën e shpallës dhe e ka qenë numër 1 në Mekë. Numër 1 në Mekë. Allahu xhallahu të ndëruar në këtë sure përmend vlerat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në këtu kanë dobi që ka përmend dietarë kanë thënë se në këtë sure Allahu xhallahu e lavdëron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe shpërfaq vlerat e tij dhe pozitin që ka tek Allahu te barekuhu teala. Allahu tregon se kush është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në këtë sure. Allahu të regon se sa e dënë e sa e ka të afër Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në këtë surë. Që kështë do të asjarëm në shalë në vijem. Mirë po.
Disa djetarë këtu ka nxjerrë një dobi më rëndësie, kanë thonë. Kjo sure ka zbritur si pasojë e çkafit, si pasojë e shpifjeve, si pasojë e akuzave, si pasojë e sulmeve të Kurajshëve kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj ka mundësi shpeshherë të ndodhë që Allahu te barek o taala të lejon që kundërshtarët, armiqt e shpalljes të flasin keq për shpalljen, për besimtarët, apo që në këtë fushat kundër shpalljes realisht të ketë dalje në shesh të vlerave të shpalljes. Që në këtë fushat kundër besimtarëve të ketë sebeb për më u shpërfaq vlerat dhe virtytet e besimtarëve. Dhe nuk dihet, mund të vijë ndonjë sprov, mund të ndonjë keqe, mund të ndonjë fushat, domthonë jo e këndshme për besimtarët, por pasoj mund të jetë një hapje porte të madhe që Allahu te bartë përmes kësaj shpërfaq virtytet e besimtarëve. Shpërfaq domthonë vlerat e besimtarëve. Keni patë ndrozë për shembull sa janë përhap vlerat që ka me to pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Sa është lexuar për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam pas karikaturave të ndyta që janë bërë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, e dini në vitet e mëhershme. Hera parë ku kanë dalë ato, që u bo një rëmuje madhe në bote, e një hutije mos që ka ndodhe kështë më radhë, u pasua dhe me proteste, reagimet shumë të kështë më radhë, por statistika tregojnë se, domthonë, leximi i biografisë, librat e shitura për Muhamedit sot në perëndim kanë kalu çdo rekord apo. Shiko, dikush ka dashur me prezusi të keq, njerëz që kanë besu, edhe pastaj kishë jap miliona për me reklamu sirrën e pejgamberit sa s'kishë marrit me bodin atë mas çfarë e ka bërë realisht një pikturë dashakeqe dhe famkeqe kundër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ne nuk bën një gëzu fushazilla, absolutisht. Mirë po, nuk duhet me ndi veten gjithmonë të zhgënjur, të pikëlluar çka ndodhi. Duhet shikojmë reagimin e duhur. Duhet shikojmë reagimin e duhur. Disa nga dietarët thonë se në të kaluarën, domthonë kur besimtarë kanë qenë në betejë, në lufta, kanë ndodhur të kaluarën, apo thotë një nga treguesit që kanë inkurajuar besimtarët se fitoria është afër thotë kur pala kundërshtuese e ka shajt pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Kur ka filluar me na shajt pejgamberin e kanë ditë se fitoria është afër atë. Po shiko, në kulmin e sulmit ti e nxirr, domethënë e nxirr arsye për të besuar se e tash ndryshe situata. Dhe shiko, me të shoj ty, me shoj të ne jemi njerëz në apëton. Ama kur Allah t'ja prekin pejgamberin apëton, tani situatë ndryshe. Tani ndryshe. Pse? Pse Allah ka thonë, inna kefejnake l-mustehziin. Na të mjaftojnë kundër atyre që patallën me ty. Na, kush na? Allahu xhallahu ala. Andaj mbrojtjen e dignitetit, mbrojtjen e autoritetit, mbrojtjen e vlerave që me to ka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se kalon Allah në dorën tonë. Ne kemi obligim me mbrojt, ne kemi obligim me përfaqësuar në mënyrë më të mirë të mundshme me imazhin që ai ka ardhur. Mirë po, mbi gjitha, çdo mangësi që ne lëm anash, çdo ndoshta pakujdesi, lodhje, plagështi që mund të jetë për neve, realisht Allahu te barë taala është ai që kujdeset për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Inna kefejnake l-mustehziin. Shiko, na të mjaftojmë, na jemi mjaft, kur Allahu xhallahu ala, kundër çdo tallësi, kundër çdo të atij që realisht të fyn e të shon ty atë. Prandaj të ndrozur nuk dihet cila është ajo temë që realisht ka me e përmbys komplet realitetin dhe aktualitetin. Ama besimtarët do të jenë gjithmonë të gatshëm në çdo situatë që ti shpërfaqim vlerat e fesë islame, të shpërfaqim moralin, edukatën që me të na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtu thash Allahu xhallahu betohet në surën Ad-Duha. Allahu xhallahu betohet në Duha të ndozur që është pjesë e paraditës. Dhe betohet Allah në natën kur ai qetësohet. Disa dietarë kur kanë komentuar këtë pjesë kanë bërë lidhjen mes këtyre dy betimeve. Sikur se ke përmendur tek sura Wal-Layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wa ma khalaqa dhakara wal-untha. Kur Allah betohet në natën, në ditën dhe në krijimin e mashkullit dhe femrës. Lidhshmëritë mes betimeve kanë lidhje. Edhe këtu Allah betohet në Wad-Duha edhe në Wal-Layli idha saja. Betimi ka ardhur si pasojë e çkafit. Si pasojë, domethënë një situatë
të pakëndshme që ka kaluar për te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Cila është ka situatë? Ndërprerja e shpalljes. Ndërprerja shpallja dhe pejgamberi sa është mërzitur. Mirë, kur ndërprerja shpallja, pejgamberi sa është kaplu nga një situatë e pakëndshme që është sinonimi kujna i njerësire, ke qenë dritë, tash mbeta në terr. Isha ndrit me shpallë, tash mbeta në terr. Prandaj në bazë të gjendjes, realisht radhitja e betimit do të ishte betimin në natën, pastaj ditën. Do të je në natë, po betohem në këtë gjendje që je dhe në ditën tash në gjendje që kimë dal. Jo, Allahu xhallahu është betuar në të kundërtën. O duha. Një nga arsyet e betimit spari me paraditën, me ditën, me ndriqimin, me dritën, e ka bërë Allahu xhallahu për shkak me tregu besimtarit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se gjendja jote gjithmonë është dritë. Gjithmonë është dritë. Edhe kur kalon situata të pikëllimit që ty të mendon se je errësir, prapë ti je ndritë atë. Nëse pejgamberi kur ka qenë në këtë situatë që Allah si ka shpall, a ka qenë Allah i dhuruar me të? Jo. A ka qenë pejgamberi në praktikë? Jo, asnjëherë. Ama Allahu xhallahu ala ka bëu këtë sprovë për tjerët, jo për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj ti je ndrit, edhe kur realisht tjerët mendojnë se të ka praktikë Zoti yt, nuk po të ndihmon, nuk po të pra, ti je ndrit. Dhe gjithashtu të ndrozur është se nata është fazë kalimtare. Kalon. Ndërsa ajo që është stabile vazhdueshme është drita. Drita, ndriçimi, udhëzimi Allahu te barekuhu teala, udhëzimi Allahu xhallahu ala. Andaj Allahu xhallahu ala ka bërë të parën esencën, bazën, ndërsa kalimtarën edhe momentale ka bërë dytën atë. Pra të ndrozur në esencë Allahu i ndihmon robët e tij, në esencë. Në esencë Allah i përka robët e tij atë. Po kur ti mendon kanë se është vënë përkrahja, apo mund të jetë situatë momentale për ta kuptuar se sprovën ka po shkon. Por jo që Allah e ka dërguar përkrahjen për te atë. Në kjo surë është madhështore në përkrahje, në ngushëllim që Allahu xhallahu e ka ngushtuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Wa duha wal layli idha saja. Allahu xhallahu ka përmend ditën, pjesën që është pjesë e dinamikës, që është pjesë e lëvizjes, që është pjesë e produktivitetit, dhe natën kur është e qetë. Çka nuk kupton kjo? Për së pjesë të natë është betua Allahu te barekuhu teala. Për pjesën kur qoftë më fal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Apo për pjesën kur qoftë më fal, kur ka njerëz janë xhum, kur ka të gjithë janë të qetë, ti ngrihet dhe falësh për Allahun te barekuhu teala. Pastaj dita atë. Do të thonë, aktiviteti i natës është ngushtë i lidhur me aktivitetin e ditës. Nëse je i zgjuar natën në këtë pjesë të qetë, në këtë pjesë kur gjithë flajnë, kthehesh tek Allahu te barekuhu teala, dita jote do të jetë e tillë, e qetë, ditë produktive, ditë dinamike, në frymën ato që është Allahu xhallahu i kënaqur. Prandaj të ndërmozur nata dhe dita janë ato që realisht e përcaktojnë aktivitetin e njëra tjetrës. Sikur që ka qenë njëri prej transmetuar hadithit dietarëve duke u spjegu në zonë të dise çka ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe në moment ka një prej dietarëve tjerë që i ka shndërri fytyra ato. Edhe në moment ai ka thonë prej dietarëve ka thonë ai që falet natën i ndriçon fytyra ditën ato. E disa në zonë që është hadith, e ka transmetuar, pa e ka ndërprer hadithin për me komentu gjendjen ato. Mirë po, kjo është hadith. Është thënie atij dietari për gjendjen që e ka pasur. Nëse shenjat e natës vrejnë ditën, në qetësi sikur se ka thënë pejgamberi sa kur bie birja del me flajt, shejtani lidh tri nyja, po sikur se në hadith. Edhe çdo nyje që lidh thot urkud, flajse amama kalelun tawil, nata është gata ato. E thot pejgamberi nëse ai zgjohet, e përmend Allahu xhallahu ala, zgjidhet në nyja ato. Nëse ai merr abdes, zgjidhet nyja e dytë. Nëse i fal dy rekate, zgjidhet treta, edhe thot yakumu nishitan. Atëherë pejgamberi përmend se ditën do të jetë ai domon i kthjellët, dinamik, aktiv, i vëmendshëm e kështu me radhë. Kush e ka përcaktuar këtë, realisht kujdesi për një pjesë caktuar të natës. Prandaj Allah betohet në këto për treguar se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam realisht
është në dritë vazhdueshme. Dhe gjithashtu se aktiviteti i pejgamberit sa natën realisht është i përkthyer në aktivitetin e tij ditën. Prandaj gjithmonë ka më vazhduar mbështetja Allahu te bareke ve teala. Allahu xhallahu thash thot duha wal layli idha saja. Betohet Allahu xhallahu ala të ndërua vëllezër dhe motra në ditën dhe në natën. Ndryshimi i ditës dhe natës të ndërua i ka disa aspekte. Kur Allah betohet në ditën edhe në natën, apo flet për ndryshimet e mëdha kosmologjike, sikur që kemi përmendur, që nuk ka mundësi me i shkaktu askush pas Allahu te bareke ve teala. Madje Allahu sfidon krijesat. Nëse Allahu a bën ditë gjithmonë, kush e sjell natën pas Allahut? Nëse Allahu a bën natë gjithmonë, kush e sjell ditën pas Allahut? Kush e sjell? Shkënia ka vende që ka natë kohë të gjatë, kush mund me sjell ditën? Ti mund të bëjmë ndryshim sa dush, pa e natë mbetet. Nuk është as disponimi, as përjetimi i ditës, absolutisht sa është natë. Edhe Allah kur e bën ditë, nuk ka kush e bën natë. Këto ndryshimet mëdha kosmologjike, që kemi thonë duhet me meditu besimtar në vazhdimsi, ardhja atyre në këtë rast që ka të bëjë me përkrahjen pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e ka simbolikën e vet. Një nga ato është ndërmjetëse se edhe pse ju mund të mendoni se është ndërprej shpallja, ose mund të mendoni se ju e keni ndalë shpalljen me sulmet e juaja, Allahu thot, kjo është dorë të Allahut azza wa jall, nuk ka dorë të pejgamberit sa. Me kon dorë ti ja kishit nal. Me kon në dorë të pejgamberit shpallja, ja kishit nal. Ose ai se kish nal. Spaku, po ndalja e shpalljes tregon se e ka nal Allahu kur ju s'keni mujt me nal. E ka nal Allahu kur pejgamberi s'do me nal. Çështja është dorë të Allahut azza wa jall. Ai që ndryshon ditën, ai që ndryshon natën, ai që i bën këto ndryshime të mëdha kosmologjike që s'keni mundësi më bë, ai është që është shpall. Prandaj procesi i shpalljes dhe i zbritjes dhe indikimit dhe i përhapjes është i pandalshëm për atë sa mund të jetë ndalshme ndryshimi i natës dhe ditës. Andaj të ndozur kur të përfundon misioni i Kur'anit, a vazhdon nata dhe dita? Jo. E keni pa ka në hadith, kur ngritet Kur'ani, fillojnë shenjat e mëdha të kiametit. S'ka mundësi me jetu njerëz gat pa Kur'an atë. E pamundshëm është. Dhe Allah xhallahu e ka lidh prezencën, ndikimin dhe udhëzimin që del nga ky Kur'an me ndryshimin e natës edhe ditës. Pa ndryshimi i natës dhe ditës janë realisht shenja inkurajuese për besimtarin se fuqia Allah xhallahu dominante gjithmonë atë. Dhe gjithashtu të ndërum vëllezër, këtu Allahu xhallahu ala betohet në natë dhe ditën. Natë dhe ditën të ndërum se krahas ndryshimit, çka kanë tjetër, çka interesante. Nuk janë gjithmonë në të njëjtin proporcion kohor me zveti, po. Ka herë nata është më e gatë se dita. E ka herë dita është më e gatë se nata. Apo? Ka herë dita është më e gatë se nata, e ka herë nata është më e gatë se dita. Çka nuk kupton kjo? Edhe në aspekt në dominimit, mund të zgjatë ka nata më shumë që pret ti aftën. Apo? Por atë zgjatje bën Allahu xhallahu ala sikur se bën zgjatjen e natës, ajo mundson. Mund të zgjat dita gjatë dhe nata shkurt, përkundër përpjekje me shkurtu ditën e me zgjat natën. Andaj edhe kozgjatjet e proceseve në tokë që ndodhin dhe ndryshimin e gjendjes së njerëzve, Allahu xhallahu e ka në dorë atë. Allah e ka në dorë atë. Ai ndron gjendje kur don. E ndron Allahu çu don. Kjo nuk na përjashton nga përgjegjësia që të mundohemi të përpjekemi për ndryshuar situatën gjithmonë për të mirë, absolutisht. Mirë po. Duhet gjithmonë me kuptuar se në fundit Allahu është ai që ndron gjendjen. Mund ta shohësh ti situatën të zymt, mund ta shohësh situatën të zgënjyse, mirë po nuk dihet. Ndoshta pasoj Allahu xhallahu ala sjell situata që habitesh çysh Allahu e ka ndryshuar gjendjen. Qoftë në aspektin individual, familjar, shoqëror, global, botnor, njerëzor e kështu me radhë. Çuritesh, nga se çështja janë dorë të Allahut te bareku teala. Prandaj të ndrozur nata dhe dia duhet të jenë inspirim për neve, frymëzim i vazhdueshëm për neve, edhe për të vërtetën e për të kotën, edhe për problemet, edhe për sfidat, edhe për sprovat, edhe për tejkalimin, edhe për inkurajimin, edhe për frymëzimin, për gjitha këto e shumë tjera. Nata dhe dita janë inspirim për neve. Dhe Allah xhallahu ala për këtë ka bëu që në vazhdimsi të jenë ndryshim që në vazhdimsi të jemi në kontakt me këtë burim të frymëzimit të rëndësishëm për neve, edhe në aspektin e dunjas, edhe në aspektin e ahiretit.
Pastaj Allah xhallahu ala kur betohet o duha, do të thonë lejli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Subhanallah. Sa ka dashurin këtë ajet, habitesh. Do në dozë që s'munët toka e qilë me e bajtë këtë dozë të dashnisë që Allahu xhallahu ala e ka shpreh për pejgamberin e somë në këtë ajet. Me që po falni për braktisjen, apo me që po falni për urrëtitjen, se diçka s'ja ke nresh mirë ati shoku tëne tu ka idhnua, e po të urren, e të ka braktis, kështë është një fjatë e korejshve, Allahu duke u betu në duha, e duke u betu në natën, thot, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Fjala ma wadda'aka të ndozër, shumë është fjallë për gdhelse, shumë është fjallë inkurajuse. Shika, braktisi sojnë terekeke, ma terekeke, së të kalonë, kë lënja nuk i bjenë, me thonë, jo së të këmë lanë në ty, së të këmë lanë në i bjenë kuptim që i maj fjallë, dalë, në besë, të këmë thonë, së të mund që i du shumë, ama së të losët, realisht, ta këmë në fjallën. Ose pra nuk lo kurse të këmë të afërm, po s'ka shenjat më e dashnisë. Ama kur të ma wadda'ake, fjallat wadda'a është plët dashnija. Nga se të udia, gjënë rabë është përshëndetje, ndarëse për momentin që dy dashnë e bujnë me zveta. Që ta pejgamberin që na ka mësuar kur të përcillim dikon në të më qëka i thëmë, estaudiuka Allah, estaudiuka Allah, apo të përshëndes duke të lonë në manet Zotit, të si thuk të gjithë kujtë, apo, estaudiuka Allah, dineke, wa amaneteke, wa khawatima amalik. Shikoj çka përjen Allah në manet, ti përshkon në thim, po talo, po të përshëndes, estaudiuke, po të përshëndes duke të lonë në kujdesin Allahut, që ai me rujt, fejnë tone, me të rujt Allahu xhallahu ala, përgjithësi dhe punë për çka përshkon me i kry, dhe përfundimin e punëve nga se në thim nuk ditë mush me dek, ta mundsoft Allah që do ku kujdes për fundin tënë me të fundi mirë. Kjo përshëndetja, shikoni sa dashnish ka, sa veç u dha e marë po është, mirë për kjo të ka shumë detaje ma tepër të shprejët të dashnish, se sa veç u dha e marë, rruga e marë, kalofsh mirë jonë këto gjitha, mirë po, estaudiuka Allah, me fjallën dhe unë, vada'a, që e lo të përshëndes, po pëndahemi, por po të lonë kujdes të Allah të barë e këtala, po të lonë kujdes të miku të përën. E Allah tha, ma wadda'aka rabbuka. Shika, edhe në mohim, subhanallah, që fa kujdesi i Allah për pejgamber, edhe në mohim që ata kanë tentu me e përkthy si braktisje, e ka përdur Allahu xhallahu ala shprehjen e dashnisë, edhe nëse të kumlon shkurt, prapën duopta. S'ka lidhje kjo me dashni, nuk është zvoglu dashnia për ty fare, edhe mund të vënohet vahi një muj ditë, prap t'je maj dashni jam, prap. Ndaj ju mundi me komentu që është dani, ju mund të një qka dani, ma prap pejgamber është maj dashni jam. Edhe situata tjera, mund të kalëm nëse musliman në sprova, në të lashe, ndryshme, apo, po prap besemi njerët ma dashni të Allah të bare këtale. Prap, besimtari që është do koft, mund të penalizohet si pasoj e sprovohet, mëkateve, tjereve që do qoftë, s'pli do qoftë, po fund ditës në kalkulim, prap Allah i dënë ma shumë të besimtarët. Ma wadda'aka rabbuka, apo, ma wadda'aka rabbuka. Allahu xhallah nuk të ka përshëndet ty që mos me të pa kur, ja. Edhe nëse ka pas një shkputje shkurt, prap kujdesin tem ke qenë, prap je ma i dashni jam. Ma wadda'aka, pastaj shiko fjalën rabbuka, Zotit, ai Zoti gjithë është, po fjala rabbuka tregon afërsinë e madhe të pejgamberit me Allahun te barekote. Ma wadda'aka rabbuka. Shiko dy përemra vetor të përmendur në dy fjalët e këtij ajeti. Ma wadda'aka rabbuka. Nuk të ka braktis ty Zotit. Shiko sa i let me Allahun je, që çdo fjalë Allah përmend emrin tën me emrin Allah te barekote. Emrin tën me veprën e Allahu xhalla xhelaluhu. Rabbuke, fjala Rabb, emni Rabbi Allahut është emri i kujdesit, është emri i mbrojtjes, është emri i përkrahjes. Andaj Allah ka thënë Rabbuke, Zotit nuk lën kur ty. S'ka të bëj me te.
Kur ka ardhur fjala urrejtje, kala, s'ka thonë ma wadda'aka rabbuka, ndoshta arabisht nuk mund me përcjell në aspektin fjalorit, kuptimit, se normal fjalë që nuk i neni, po që përcjell tingullin, spaku për me kuptu bukurinë e madhësinë e ajetit apo. Shiko, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, nuk ka wa ma qalaka, se këtu duhet me kon qalaka njëjtë. Sa qalaka. Te fjala braktisje e ka për fjalën më përgdhelëse të mundshme. S'tkumlono i dashni jam. Ti i dashni jam prap. S'tkumlono. Zoti që të ka thënë s'ten kur ty. Po çu të braktis Allahu që të ka dërguar atë. E ka përdor, e ka ngjit për emrin që aludon pejgamberin me fjalën përshëndetje. Pse është fjala përgdheljes. Andaj i ka hije që ky përamër tjetë i ngjitur me veprën e përshëndetjes. Apo kuptoni? Wadda'aka rabbuka. Shumë e këndshme që të jetë përamëri pejgamberit që aludon pejgamberin i ngjitur me emrin Allahu xhallahu ala. Rabbuka, apo rabbuka. Është shumë e këndshme të jetë i ngjitur emri Allahut me emrin e pejgamberit sa. Kur vjet e fjala qala, çka është fjala qala? Urrejtje. Shiko, të fjale urrejtje, Allahu xhallahu ala as për emnin si ja kanë gjitë pejgamber urrejtje. Do mund ti e qash larg, unë me të urrejtje me dhnusa që as fjalën se ngjes me emnin tonë apo. Allahu akbar. S'ka un kalake. S'ka un kalake. Pse sa dietar kanë që kala është përmend, është hjek për emri ke që nuk kupton ty për shkak të rimës. Wa duha wa layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. E kjo ka bukurinë e vetë, se tingulli në aspektin e rimimit të vazhve kuranore është i bukur, por kjo është me e bukur, që këta djetare ka thonë, kjo është me e bukur, nga se kur dëmon e dënë dikan, në ti nga kujdesi për ta, fletë edhe në kuptim shumë periferik, që me thonë, për ty e kam po s'pamuj as për ngat me përmena, pëse s'ka të bëjmë e të jepën. Andaj të ndozër, kur thot njeri për shamu, për dikën që e dënë shumë, edhe ka bodi qka që një me i dhnu, vetë a i dhnu, thush, i dashni për dashnin, ja fala ata. Nësë përmen fjallin i dhnim për ta, kushtimesh për shamu. Edhe me thonë, së që mi dhnu, do këtë e ronë, veç me më u, do këtë e ronë ata. Ka disa mohime nuk janë përshtatshme për dashnin caktuar. Edukata e të dashur me vetëm, edukata. Sikurse e gjejmë në Kur'an, edukatën e besimtar me Allahun te barekutaala. Për shembull, surën Gjin. Gjin kanë thonë, nga besimtar, gjin, mirë po, e kanë mëndu Allahun xhallahu ala, e kanë mëndu Allahun te barekutaala. Ka Allah kresa që si shojnë po e dojnë Allahun, e adhurojnë Allahun xhallahu ala mashmë salam. Çka ka dhënë për ta? Inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Subhanallah. Ne nuk pedim a sherr ka me zbrit mbi ata në tokë apo Zoti po don mi udhëzu. Mi po çat sherr që ka me zbrit pika vjen vëllazër. Pa Allahu e lejon me ndodh sherrin, apo Allah e lejon. Sikur se khajrin apo. Po kur ka puna tek sherri, s'ja kanë përmend emrin Allahut azza wa jalla. Ka spodim a sherr ka me ndodh në tokë apo Allahu po do mi udhëzu apo. An arada bihim rabbuhum rashada. Apo do Allahu mi udhëzu zim nas ato. Te khari dhe udhëzimi kanë përmend Allahu xhallahu ala, tek sherri se kanë përmend emrin Allahu xhallahu ala. Për shkak se përmendëm këto apo. Ibrahim e sa me ka përmend shumë Allahu xhallahu ala. Kur ka vot për Allahu xhallahu ala, çka thon? Alladhi yut'imuni. Ai që më jap me hungër, wa yasqini, ai që më jap me pije apo. Ka përmend çka nga Allahu e përfiton. Ka thon alladhi yut'imuni wa yasqini, ai që më jap me hungër dhe me pije. Wa idha maridtu fa huwa yashfin. E kur smuhem unë, ai më shëron. Po smuja është për Allahu azza xal. Apo, s'pro. S'ka thon e kur të më smun, ai më shënon. Ja. Smuja është e pakëndshme, unë e kur smuna, ai më shënon mua. Edukata, dashnia e këto. Ka dashnia pse më fol çështë vëllai. Dashnia. Ai ku ka dashni, ka komunikim mirë, ka elegancë komunikimit. Ku s'ka dashni edhe komunikimi të mësohet apo. Nga se s'ka motiv për komunikim duhet. Dashnia të frymëzon me u shpreh mirë apo. Dashnia.
Prandaj Allahu xhallahu ala të nëzë këtu, nga dashnia për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam se ka përmend urrejtjen të ngjitur me pranë e tij, pse për te ka të bëj fjalë atë. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Nuk praktikisht Allahu kur atë. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Pasi Allah thot, pse këtë wadda'aka ka shumë çka më thon, po duhet më i përmbledh pak fjalë për me lënë hapësirë për ajete të tjera atë. Allah xhallahu ala ta ndronë thot wal akhiratu khairun laka min al ula. Wal akhiratu khairun laka min al ula. Ahireti për ty është më mirë se e para. E këtu ka gjëra interesante. Fjala akhire që përmend në këtë ajet të ndrozur është përsim ahireti që na dim apo diçka tjetër. Dietar ka thonë është për qëllim ahireti, disa ka thonë për qëllim është fundi i çështjes tënde, ahire është diçka fundi, edhe pse s'prish punën me bashku dyat mes vetes se s'kam kundërshtim atë. Andaj çdo koment që mund ta bashkojmë mes veti për të prodhuar një kuptim të pasur, e përdorim edhe pse dietarët e kanë thonë në mënyrë të ndarë. Prandaj i bashkojmë dyat. Këtu Allahu xhallahu kan wal akhiratu khairun laka min al ula. Ahireti është shumë më i dobishëm, shumë më i harit për ty se e para. Po mirë, nëse është ahireti, qëllimi i ahiretit atje në bota tjetër, është dashur me kon dunja, apo se kundër ahiretit është dunjaja. E ka pranë Allah xhallahu ala el ula, e para. Fillimisht të ndrozër është përmend ahireti këtu për një dobi shumë interesante. Kur Allahu xhallahu ala i thot pejgamberit alisan, nuk të braktis Zotit se të ka qenë pejgamber deri sot për në shpallja. Po edhe nëse të braktis shpallja, apo e të vjen deka mas shpalljes, që sënan mas shpalljes më. A ka jetu pejgamber mas shpalljes janë? S'ka jetu atë. Andaj edhe në këtë kombinim që ndërprej shpalljes e dikur ka mu ndërprej, akhira, aja që të për ty, o për të është me mirë aftën. Pra ndërprej e shpalljes, në gjdo kombinim është realisht të reguës që Allah po të dënë ty. Edhe kur të vazhdojnë, po të dënë, edhe kur e ndërprejnë, po të dënë. Andaj, ndërprej e shpalljes nuk kupton të kime dekë. Se si e kumë dorë nga ti si pejgamber, dhe se të përsa mision në. Andaj, ardhja këtja jeti, pas mohimit se Allah së të kalon, është realisht të jeti përshtatë shumë. Gjithashtu të nërruzër, Allahu xhallahu ala në këtë ajet po e inkurajon pejgamberin, po e përgdhel dhe po e përkrah duke thonë se në këtë dunja, po. Domethënë Allahu kalon, shikoni të nëzër, mundësi që i keqi me hyp në qaftë mirit. A ka rëndë këtë mundësi? Po. Allahu në këtë dunja kalon mundësi që njerëzit, domethënë me mohu Allahu xhallahu ala, që njerëzit me shahit Allahun, që njerëzit me mohu pejgamberin, që njerëzit me shahit pejgamberin, e ka mundësu Allah këtë që me konështu? Apo? Prandaj, pozicionin këtë dunja nuk është përcaktuar sa duhen të sa nuk du. Walil akhiratu, e në akhirat në tira standarde, atje morën vesh, kanë e kalon Zoti, kanë e ka përkraptë. Atje kemi pa apëtë. Atje keni me pa se kush është, pra, i përgdhelur, i përkraptë, atje, mos e merret dunjan standard. Se këtu ka pështjellime, këtu ka lëmsh, këtu ka sprov. Andaj pozicioni i dikujt, që është manet se dikush, nuk është treguar se kë manet o me mirë se kë poshtë, kuptim të dunjas, mos e merë kështu apëtën. Shikon nga gjithdo anë, Allahu xhallahu ala rënën dilimat e kurejshve. Nga gjithdo anë, as se kalon, as se ka urrejt. Po atë nëse e kalon, atër ahiret është me mirë për ta. Po atë nëse kjo është pozicion ma ullë se jo, po kjo është prapë të kalon ma mirë. Nga gjithdo anë, ka të silsh, mbyll çdo dilemë Allahu xhallahu ala që nga ajo mund të hyjnë i dhujtarët për të ofenduar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Wal akhiratu, por si më mirë se ahireti. Madje të ndrozur në këtë dunjë o pejgamber, ti e ke marrë më të mirën të mundshme. A ka grad më lart se pejgamber? A ka grad më lart? S'ka grad më lart. Madje edhe bëna pejgamber ti më i miri i atë. Atë që Allah të ka jap ty në dunjë, as kush që ka dhon, as ka më ia dhon atë.
Ti I kënaqesh me këtë. Pastaj Allah po wal akhiratu. Nëse në ahiret që ka kom përgatit për ty, është shumë më madhe, shumë më madhe. Tash nëse kthejmë nivelin tonë si besimtar, në këtë dunja të ndrozur, atij që Allah e ka dhënë besimin, adhurimin, kuptimin e drejtjetës, ja ka më të mirë të mundshme, që është begatia më e madhe, sikurse do ta përmendim më poshtë. Prapë Allah po, për kundër kënaqësisë, e kenarisë, e pretimit të këndshëm që e keni me këtë shpallje, me këtë besim, ajo që keni marrë në ahiret është e pa imagjinueshme për ju apo. Ky realitet kur shpaloset, a inkurajon besimtarin? Po a fuqizon, po e fuqizon. Në kjo sure e stabilitetit, e fuqizimit në rrugën e Allahut te barekuhu teala. Pastaj të ndozë këtu Allahu xhallahu ala thot: "Wal akhiratu khairun laka min al-ula." Në kuptimin që fundi do të jetë më i mirë se fillimi. Në fillim i do sprova që të lashëm. I po fundi komentar ke ndryshe atë. A ka arë që është? Po, nga një persekutum, nga një shkelur në Mekë, nga një ofendum në udhëheqës triumfues që kthehet nga dhënimtar në Mekë dhe me shkupin e tij I rën idhuj duke thonë kul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Thuaj erdhi vërteta, e utret, e humbi, e kota nga se ka shqenë gjithmonë e tilla ato. Andaj ke fituti. Kjo është përmendim se ti ke fitu. Kjo është përmendim se ti ke triumfu. Këto fushata të kopaskashme, këto sulme të tyre janë normale, I ka ndodhur tjerëve. Por më rëndësi është epilogu përfundimtar, I fundit kush ka me qesh, sikurse e kemi mësuar el mutafifin. Apo kush ka qesh I fundit surën mutafifin? Besimtarët janë tallë dunja do me musliman, janë tallë në këtë dunja, kanë kesh, sikurse kemi mësuar mutafifin. Mirë po, si ka fundi, që ka më rëndësi të nëzëm. Allah thot, matne me fundin, shikanin pasojat, shikanin epilogun përfundimtar, dërsa në stacionet e jetës kaluar, mund të kalin gjithë shkapën, Përndaj, të nëzëm, këtë dashtë me thonë fillim, por e rujta për këtë pjesë tu, nga se tash veç fillojmë direkt me këtë tim, se djetarët janë mundu me e gjithë strumbullarën e surës. Ka sillet kjo sure? Çka është qëllimi esencial I kësaj sure? Në esencë kjo sure është për pejgamberin, është e vërtetë, për krahje, e vërtetë është. Po, mirë po, ku e sill për ku kthehet kjo për krahje atë? Apo, çka është më rëndësishme? Ku është epicentri I kësaj për krahje? Kanë thonë se surja Duha tregon se esenca e përkrajes, e ndihmës, e rrugdalës, e inkurajimit është njohja Allahut azza wa jalla. Me njohës Allahun xhallahu ala. Ande Allahu te barekuhu teala tash vazhdon duke thënë Allahu azza wa jalla wal akhiratu khairun laka min al ula. Jeta e fundit është më e mirë. Andaj besimtari I beson Allahut azza wa jalla. Se premtimi I Allahut xhallahu ala është premtim me vërtet. Dhe këtu kanë thonë djetarët se në këtë sure krahas dy betime fillim, ka dy betime brenda saj, sikurse është wal akhiratu khairun laka min al ula. Kjo lami ka thonë se është lam që aludon në betim. Lam që aludon në betim. Prandaj të betojmë në emrin e Zotit, se ahireti është më i mirë se e para për ty apo. Fundi ka më qenë gjithë më i mirë për ty se sa fillimi apo. Dhe wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Zoti ka më dhënë ty deri sa ti wala sawfa yu'tika rabbuka. Të betohem se Zoti yt ka më dhënë ty deri sa të kënaqesh. Të ndrozëm në surën e Lejl, çka pat? Sura Lejl ç'është përfundoi atë? Ai është muhabeti për Ebu Bekrin radhiyallahu ta'ala anhu, që ka dhonë, ka kontribuar, ka besuar, ka bu. Dhe si përfundoi? Wala sawfa yarda. Wala sawfa yarda. Ai ka më kon I kënaqur së shpejti me atë që Allah ka më dhënë. Këtu është mesazhi I njëjtë, por është formulimi shumë I pasur. Formulimi shumë I pasur. Prandaj të ndozëm, kjo është rruga e pejgamberit. Shiko ku ka përfunduar pejgamberi, po dhe shiko pasuesit I ku ka përfunduar, që Allahu xhallahu ala me kënaq shpirtin e zemrës të tij. Çka e bën pejgamberin të kënaqur?
Unë saufa yu'tika rabbuka fatarda. Do t'jap Allahu të betohem atë që ti ki mu knaq. Çka e knaq pejgamberi sa? Komë të jap dunjan, komë të jap pozitë, çka të knaq ty apo? Jo domosdoshmë. Fillimisht ato që e knaq pejgamberi sa është shpallja atë. Komunikim me Allahun xhallahu ala. E vazhdojmë. Apo, komë të jap Allahu nga shpalla ti të knaqesh. Sqarimet e mjaftueshme, këtë që ka nevojë, këtë që me të shpall, me të shpjegu, këtë që më thon, apo këtë të knaqesh. Për shkak pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka fund jetës, apo ja ka mundsu Allahu xhallahu ala me zgjedh, a do me vazhdu apo do me shku, apo mirë, të ndërozë oferta për me vazhdu. Çka ka qenë ndërtuar? Ka qenë ndërtuar në jetë, po në ndërprer shpallës. Shpallja nuk i është lënë dorë pejgamberit, atë zgatëm atë, ja. Dhe ku ka me konë shpallje, a jeti mram që ka me zbrit, është dorë të Allah xhallahu ala. Po ti tash, apo do me vazhdu, hala tutje me jetu, me pa ndikimin e që apo do kaq me shpallje me përfundu, pejgamberi se ka paramenditin pa shpallje, me përfundon shpallja, i knaqën jam dhe qëto. A këna unë që ka me të knaqën? Te i të përfundujmë, e ti të shi knaqën, e të pajtosh me lëshu dunjan martë e na, nuk e nale martë. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Shikoj ndonëse e këtu një kuptim shumë rëndësishëm me çimit të shpallja. Shikoj sa shpejt është familiarizuar, po mënej është lidh pejgamberi me shpalljen deri në nivel sa që s'ka paramenduar jetën pa to. Sura Duha është sura e Mekës. Sura e Mekës. Edhe është sura e fillimit, nuk është sura e fundit të Mekës. Se kjo fillim, pse ka zbi sura Ikra, ka pasur shkputje. Pastaj ka ardhur sura Yusuf, Muddathir Muzammil. Pastaj shkputje, pastaj sura Duha. Shumë fillim është apo? Kur ka zbi sura Ikra, fillimet, çuçi ka prit pejgamberi sa Ikra me dashni, me respekt, me frikë ngarkesë. Me frikë ngarkesë apo? Po pak është dash veç, pak ka disa jetë sura dhe ka hinë zemër të jepën. S'ka mujt pa te mua pëtë. Që kështu është ibadeti, pëtë. Kush e shion, don pak sabër për kushtim, don pak rezistencë, don pak luftë, deri sa të bëhet pjesë e shpirtit, kur bëhet pjesë e zemrës, s'munësh pa to. Nuk munësh pa namaz, nuk munësh pa përmend Allahun xhallahu, nuk munësh pa dhikr, nuk munësh. Pse e bëhet pjesë e jetës tonë, bëhet burim i jetës, i ushqimit tonë. Prandaj duhet me luftu, duhet me rezistu. Mund të jetë fazat, sa zgat kjo fazë e rezistencës është në dorë të Allahut fillimisht, po pastaj edhe në përpjekjen edhe në sinqeritetin e robit. Po, mirë po, veç pak, shpejt i Kurani dhe për të në zemrën tonë, pastaj s'munësh për e qelë. Nuk munësh ditë për ditë për e rezu, nuk munësh. Nga së është i tila, është që të rëmben, da kemi folë, gjithë vitën e kaluar, apo për ritakim me fjallë e zë që kemi thonë. Kurani rëmben, atë rëmben, të kapit të nanës, nuk të shanë mua, pëtën. Nga se e dominën zemrën tonë, Allah. S'munësh pa fjallë të Allah Gjellera, nuk munësh pa sejgjde. Vetëm një musliman që tashti për shembull, sa parë i don mos me fal namaz në yacis. Dunja do më thos nuk e loj yacin Allah. S'ne paramenaj veç ofertën e konzont fyesë ato. Dhe më tjerë ato. Një motër muslimane që domon e ka mbulu vetën e saj me mbulesën e duhur ato. Për të është kënaqësia më e madhe që Allah ja ka mundsuar me e zbatuar lutin të Allah xhallahu ala. Është burimi i kënaqësisë. Sa për shembull do të çmimi publikisht njerë me e këshamin piku kësaj. Do të ishte ofenduese dhe lënduese për të veç me vetë. Le më marë përgjigje pozitive se po për ka që bëj. Kur se bën ato? Madje për te lëndimi me i madhë është me pa dikush pa shamija. Shqetësim me i madhë është me pa dikush pa shamija. Masë e ka vendosë shamija. është bë pjesë e të saj, është bë pjesë e duke saj, është bë pjesë e identitetit, nuk mund të ndryshe ato. Që shtu të shfjallë Allah Gjellera, që shtu është shpallë e tjepë. Nga së është përputin me në të shmërin, Allah nga ka kryu për me dash këtë shpallë e pëtën. është me dhunë psiqike, shpirtnore me urejt shpallë e pëtën. është dhunë, nuk është përputin me karakterin njerëzor, me natyrën njerëzor, nuk është. Ja, është dhunë. Me urejt shpallë është dhunë, për s'mun është me zare urejnë e pëtën. Nuk mun është. Për faktin se, Allah Gjellera e ka kryuar të brendshmën në përputin me shpallën e pëtën. I duhet pak veç kohë sa mu njoftu. Apo, parëndaj për shumë të vëzër, një nonë se ka pa djallën e vetë nështë 10 vjetë, 15 vjetë.
Ditë veç, i duhet veç të kupton që është djali vetë. A je ti që ku e konë, që në pak ku, kur kupton se djali vetë, të nëzë, çka ndodh aty? Është përmbysje komplete e emocioneve, nga një distancë me të panjohur me diçka që është pjesë e shpirtit të zemrës saj, apo ç'është ato. Atë neve na duhet pak më njoftu me Kur'an, veç pak, kush është çka është, pak më tepër me e kujtu vetën tonë, a e dini çka është Kur'ani, derisa të rrëmben zemrën, të kap, kur të kap, nuk e lëshon më kur. Na duhet veç pak më mësu për namazin. Mja kujtu vetës tonë çka është namazi, jo veç pse është obligim. Diçka për te i kësaj, çka namazi, çka ndikon, çka, po veç pak njoftohu me te. Kur njoftohesh me te, bëhet kënaqësia e shpirtit tënd. Çka qenë për pejgamberin, ka thënë pejgamberi, erihna biha ya Bilal, na kënaq shpirti me to Bilal se na u ka thënë zemra, na u ka thënë shpirti me dunjë, na fresko me namaz. Andaj besimtari e don, nuk ka mos me dash. Prandaj e kemi pranuar sa herë atë përgjigjen epike që ka bu, domthonë Herakliu në diskutim me Ebu Sufjanin apo. Du të kanë qenë besimtar. Ky ka qenë krishter, ky ka qenë idhujtar, s'kan qenë musliman ato. E ka pyet Herakliu Ebu Sufjanin, pyetje, 10 pyetje e ka bu. Janë shumë interesante ato pyetje që ka bu. Ndërto e ka pyet se ata që po i besojnë, a ndodh mos me i besu mo? Shikojnë të rëzë, ai po e pyet njërin që ka qenë kryesori për dhunën e ushtruar mbi besimtarët. A e din saksisht këtë punë apo? Ka thënë jo. S'ka ndodhur. Dëshmia e Abu Sufjanit s'ka ndodhur. Ka thënë Herakliu që është puna e imanit kur ta kap zemrën atë. Që kaq. Ai nga perspektiva e tij e ka kuptuar, para më. E si do të ishte situata me kuptuar na imanin nga perspektiva e Kuranit? Imanin me e njohur nga udhëzimet e Kuranit të pejgamberit, si kishte me rrëmby zemrën tonë. Pra e të ndozën, don pak njohuri, don pak rikujtim. Me njoftë Allah, me lezu për Allah në gjellë levala, që me rrëmby njohja e Allahut zemrën tonë, me umbush dashni për Allah duke njoftë Allah, po umbush zemrën dashni, s'pranon më dashni tjetër, s'pranon pije tjetër, s'pranon mbushje tjetër, absolutisht nga se është në shpërputhje totale me çdo tjetër që e kundërshton njohjen e Allahut te bareku teala. Andaj Allah tha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kuma të apë Allah ata që të knaqë, ki me vazhdu me lezu këtë libër, ki me vazhdu me pas shpallë, ki me vazhdu me pas mësime. Qëka e knaqë që të pejgamberës në të nëzën? Qëka e knaqë? E knaqë me ushtu njerëzit në besim. Ju ka dhim gjdo njeri që ka vdik mësë besim. Ju ka dhim gjdo moment që dikush ka kalun mësë besim. Ju ka dhim të. Ska qeni knaqë me këtë pejgamberës në ska qeni knaqë. Ka pas qef që në spik numerik shumë njerëz të bërë musliman. Këtë botat bëhet musliman. Qefi ti jepën. Allahu Gjallahu Ala konë, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kënë me të ata që të knaqë. Qëka të knaqë? Ditë në gjykimit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka marrë me mas shumë të pasus. S'ka pejgamber që ka ma shumë pasus se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj përmend pejgamber në ardhje pejgamberë me umetit e tyne. E thot vjen ky me kaq, vjen ky. Thot dirisa thot vjen një njeri, thot me grumbull njerëz që kishin mbulu horizontin. Tham ç'ky është umeti jam? Allahu thot Musa alayhis salam. E kur vjen umeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, umeti Musës bëhet një xhamat, një xhamie për umet pejgamberit alayhis salatu wasalam. 1/3 e banorëve të xhenetit janë umeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të shikoni. Andaj e knaqë Allahu pejgamberin edhe me nahirat, edhe me shefat. A janë pak që e kanë dalë vetë po, hajtë ti nëzirë sa të dush prapë. Shefati ma i madhe, shefati pejgamberit alayhi salatu wasalam. Andaj është ndërë me konë me të vërtet pasus i këti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është ndërë me njëk rrugën e ti, është ndërë me një mufen e ti, është ndërë me përhap mësimin e ti, të ndërëzër. Përshka këse Allahu e ka ndërrua. Në dunja e nahirat, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kuma t'jep Allahu Gjallahu Ala zë t'naqë është t'jepën. Në s'ki me dek për e pa që feja jo të kanë zonë vena. E qëështu ka qenë. Pejgamberi se ka pas qef me pa që prap po këthejnë qabe, prap po bën tavaf. A ka këthy Allahu Gjallahu Ala po. Ama se ka këthy si vizitor mo. Ja, si vizitor ka qenë ma heret. Jo si vizitor. Si triumfuas dhe rënuas i idhujtaris. Përjetësisht, të në kiamet, mos më këthujnë qabe mo. Alhamdulillah. Që kjo ka me të nashti. Andaj vëllai nderuar dhe më të nderuar, çka të kënaqësh në këtë dunjë?
Çka të kënaqësh ti? Shikoj, Allahu xhallahu e ka përmendur se nga lutjet e besimtarëve, të drejtë, robët e Allahu xhallahu ala çka thonë? Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kjo duaja e devotshmëve, duaja e robët mirë të Allahu xhallahu ala, çka thonë ata? O Zot, hab lana nadhura. Kjo hab lana është dhurat e këndshme që vjen nga i dashuri. O i dashni jon, o Zoti jon, hab lana na jap nga familjet tona, min azwajina wa dhurriyyatina, familjet, pasardhësit tonë, qurrata a'yun. Në mundëso që të shohim të ata, të njim për ta, qëka e freskon e kënaqë shpirtin, e qëka e freskon shpirtin e besimtarit të familje ti, që me i pa në të familjes e Koranin qele ka ndurë të tyne, e me i pa me bolë sejde, e me i pa qikat e familjes ti të mbuluara, e me i pa djemt në rrugën e Allah Gjellewala, qëka ja flatit zemën pejgamberit Alehi Salatu Osam dhe besimtarët në mëzëm. A në qëka të kënaqë ty, qëka të bëm për shtypët një këtë dunja, qëka të flatit zemën, është më rëndësia për nga se e që e ka gëzu pejgamberin tënë, dhe e që e ka shpirtin e ti e ka gëzu është, kur dikush është këthin rrugën Allah Gjellewala. Të në rrugë dhe pejgamberin së më kur far interesi personës s'ka pasal. Absolutisht. Gjitha mirësit që Allah ja ka ep, të nëzër, realisht nuk kanë qenë që më në mirë këtë, se përdu me këtë me përfunduam, me që të realitet me përfunduam. Gjdo privilegj, gjdo benefit që Allah ja ka pejgamberin sa nuk ka qenë i kurzuar me aspektin numerik të pasuzve. Mi thonë për shembull, nëse të pasujnë 10.000, e ki që dërejgje. Nëse të pasujnë që kaq, e ki këto. Nëse të pasujnë që kaq, e ki keutherës, e ki... absolutisht. Shika, Allah i ka thonë, ole saufe ju otike. Fjale ju otike. Përse fjallën ju otike në kuran ku ka ardhë? A thash, a ka ardhë kjo fillim? Fillim si ka pas 10 besimtarë është kur ka zbi surja Duha. Apo Allah i ka thonë, inna a'tajnaka al-kauthar. Na ta kanë keutherën. Këna me të jap ditë kënaqësh. Allah e ka përgatit keutherën, burimin më të rëndësishëm, më të ëmbël, më të shishëm, më të mirë, veç për pejgamberin, edhe atë kur ka pas 10 vet. Sa më rëndësi sa vet i kiti? Më rëndësi e ti e bashkë si shpallës tëm. Ne këna me të jap ditë kënaqësh të jap. Wala sawfa yu'tika rabbuk. Zoti ka me thonë, rabbuke, për të rëda, edhe ti kime kër i knashën. Mëndaj Allah Gjellewala ka me thonë ty, për të zytë në lëzër, ato që Allah Gjellewala ka thonë pejgamberit Alehi Sallatu Wasallam, është qaj që i knashë besimtarë, gjeneti Allah, apo, edhe për të më thonë që pejgamberit s'ka qenë i dhënë pas uzimit njerëzve, për shkak se ajtani, thash, Allah i ka thonë kauthirin, hala kër i ka pas 10 vetëm. Allahu Gjallahu Ala e ka përzjedh si pejgamber të fundit, thot pejgamber sa u Adamu mujandelun fi turabi, e Ademi hala i shtrim në dhejën ti, hala njëri së kona, e Allahu ka vendos, ma dje ma heret, po ka do me të regu që njerëzimi kur ka fillu, unë më kur me miri tyna, kjo pun ka marrë fund, mirë, po pse pra e ka do shëzimin, po pse ju ka njip njerëzit, pse ka arë mëshirë për njerëzit, s'ka shiku vetën e ti pejgamberi s.a.s. S'ka shiku interesin personal, ka shiku në shpëtimin e njerëzve, ka shiku në dalën nga zjarë dhe ikja nga idhnimi Allah të barë e kotala. Dhe kështu e muslimani është, nuk shikan vetë vendet, nuk është egoist, nuk është përfituas materialist, por ka dhëmshëri i dhimë zë njerësit. Dhe çdo këthim në fejnë Allah Gjallahu Ala është këthim në origjinë, është këthim në dëshmëri, është këthim në rrugën e shpëtimit, andaj që kjo e gëzën muslimanin, që kjo e gëzën besimtarin. Nga se kjo e ka gëzu edhe pejgamberin e ti jepën. Andaj të nëzër, thash kjo sure, ka zbrit që është përkrarë për pejgamberësëm, por është edhe gjithashtu njohje për Allah Gjallahu Ala. E për atë që është njohje për Allah Gjallahu Ala, së është boshti i surës, inshallah do të trajtojmë në takimin e arshëm bi idhnillah, duke treguar se si njohja ndaj Allah Gjallahu Ala realisht është strumbullari i kësaj përkrahje, i këtij privilegji, i benefiteve që i ka gëzuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga se ai është që e ka njoftë Allahun më së miri, prandaj Allah e ka dashur më shumë ti ato. Allah na udhëzon në rrugën e drejtë, na përmirëson gjendjen tonë. Allah na bëj që të jemi ndjekët të sinqert dhe të vërtet të rrugës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe të kemi ndjenjë dhe mëshirës për të tjerët që të kthehen në rrugën e Allah xhallahu ala dhe të shpëtojnë nga kthetrat e çytjeve të djallit të mallkuar
armiku të njerëzimit. Kaq për këtë pjesë, Allah shpëlbeft. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman kathira.